e kemë në ciklin e derseve historia e pejgamberve. Edhe kemë ardhur deri te Ibrahimi alayhi salatu wassalam, i cili është një njeri madhështor, bile bile është njeriu i dytë në histori krejt njerëzimit, njeriu i dytë ma i dashur i Allahut, njeri i dytë ma i devotshmi, ma i sinqerti, ma bujari, ma fisniku, çka thush, mener për çdo epitet i pari Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pasaj mener i dytë i vjen Ibrahimi alayhi salatu wasalam. Se kena tregu që Allahu subhanahu ta'ala, alaikum salam wa rahmatullah. Mendoa pe mshirë sa kur të pash ty se pak son të ma dhe po fryn. Allahu krejt njerëzit në përgjithësi i ka do në dy grupe, alaikum salam wa rahmatullah. Besimtar edhe jo besimtar. Kupto se shumica jon jo besimtar. Ashtu Allahu po na tregon në shumë ajete, edhe kjo është ligji i Allahut. Gjithmonë në të vërtetën janë pakic kanë qenë, do t'jenë edhe, janë edhe do t'jenë. Pre këtyne tash, besimtarë që ka jonë, po ashtë ma parë pre atyne cilë të kjonë besimtarë, por dalon prej besimtarë, për të jo besimtarët nuk parashtrot pytja. Allah i ka dalu disa njerës me epitet matë natë cilin mundët me pasë një njeri, e është me e gradu me titullin pejgamberi Allah. Pra, titulli ma i lartë, cilin mundet me pas njeriu gjithësisht më shkru para emrit, është me qenë pejgamberi Allahut, as zë vëgjerë. Nuk është titulli as profesor, as doktor, as akademik, qka do tjetë, as përse afërmi nuk krahësohet me titullin pejgamberi Allahut. Pra, këta dalohën prej njerëzve tjerë. Po në mesin e tyre, pejgamberve, prap ka cilë dalohën. O tilke rusullu fabdalna ba'dahum ala ba'd, po të talo në Kur'an, sura al-Bakare. Dhe pejgamber të këtil janë fabdala, i kanë grit disa në krasi me tjertë, Allah. O refe a ba'dahum dhe regjat, disa i kanë grit dhe regje shkab, matnat, prej pejgamberve. E prej krejt pejgamberve dalon pes, ulul azm, Nuhi a.s., Ibrahimi a.s., Musa a.s., Isa a.s. edhe Muhammed s.a.s. Pre këtyne pezën prap Allah i ka dalu tre, Ibrahimin, Isën edhe Muhammedin a.s. e gjmejnë. Pre këtyne treve prap daluan dy, Ibrahimi edhe Muhammedi a.s. Dhe pre këtyne dyve daluat Muhammed s.a.s. Pra, mener i dyti, njeriu i dyti ma i mirë, historit njerëzimit është Ibrahimi a.s. Sonte edhe pastaj kuptohet se nuk mund të tregojmë për këtë pejgamber të Allahut me një ders, por do të na shkojnë disa derse, e sonte do të fillojmë me tregimin për Ibrahimin a.s. i cili tham e ka edhe epitetin Khalilullah, dashamiri Allahut. Qka sidomos të sufit ka një gabim e prej tyre më ndohë këtë pasaj është përhapa dhe të musliman tjerë thojnë Ibrahimi është Khalilullah, Musa është Kelamullah, Isa është Ruhullah, wa alikum salam wa rahmatullah, Muhammed a.s. është Habibullah. Për nërmë të të dy, Habib është Dashamir, edhe Khalil është Dashamir. Mirë po, s'kem qyshe për këtejmë shqipë ndryshe. Por vetë fakti se vesh bojë të regonë se janë sinonim, të dyja sinonime, mirë po Khalil është Dashamir Halama imam. Edhe nëse kështu thejmë atër, po bjenë ndesh me faktin që thejmë se ma i dashur Allahot është Muhammed a.s. Atër me thonë Ibrahimi, Khalilullah, Muhammed a.s. Habibullah, po i bjenë se Ibrahimi është ma i dashur, që ka nuk është të vërtetë. Pra, Allah prekrit njerëzve dy veti ka Khalilullah, dëshamir, shumë dëshamir, Muhammedin edhe Ibrahimin a.s. E jo me thonë, mundodhë dhe lezonin dikon, mundodhë dhe gjonin dikon, Ibrahim është Khalilullah, Muhammed është Habibullah, qka nuk është pra e vërtet, Muhammed e sasla, me vërtet është Habibullah, por edhe është e vërtet se është Khalilullah.
thuhet, transmetohet Allah alem në vërtetësi të këtyre thanjeve, Ibn Kathiri thot, se Ibrahimi, baba i ti, Tarikh, Allah alem, edhe pse në Kur'an Azer përmendet emni Azer, mirë po thojnë djetartë, mundodh njënën e ka si lagab, tjetën e ka si emën, si do që të jetë, kur ka lindë Ibrahimi, baba i ti ka qenë 75 vjeqë, kështu thuhet, Allahu Alem, edhe i ka pas edhe dytë djemëtjer, Nahur edhe Haran, i mesmi ka qenë Ibrahimi a.s. Djali këti Haranit ka qenë Luti a.s. Pra Ibrahimi, Lutin e ka pas djallë të vlaut. Njëherë, në fillim, pra ka jetu në edhe bas vlaut emnin Haran, Ibrahim a.s. e pastaj në Babiloni ka shku. Pse po i cekum këto dy vende, Haran, sepse në Haran janë adhuru trupat qiellor, në kohën e Ibrahimit a.s. Ndërsa në Babiloni, idhut janë adhuru. Pra njeri ju e ka nënqmu edhe e ka poshtërsu vete, kanë marë, kanë gdhend gurin e kanë gdhend, ose drunin, ja kanë dhoni formë caktume, edhe e kanë adhuru. Nëse në Haran, thamë, janë adhuru trupat qiellor. E kështu ka qenë raste edhe me Damaskun, Dimeshk. Çka thuhet se i ka pas 7 hyre, 7 dyr, edhe në çdo der ka pas si përmendora për ndonjë yll të caktum, edhe i kanë adhuru ato yje, plus edhe kanë pre kurbana për ata, për zotnat e tyne, në thoi zapra. Janë drejtu në drejtim të polit verior, në kohë caktume, me lëvizjet caktume, me fjallë caktume, i kanë bo ato i badetet të tyre, këndë e kanë adhuru trupat qiellor. Edhe kuptohet që kanë pas edhe festa caktume, kur i kanë madhru disa trupat qiellor, ma shumë se trupat tjerë qiellor. Thojnë djetartë, në atë kohë, në fëtyrë të tokës ka pas vetëm tre besimtarë. Ibrahim a.s., gruja e tij Sara, edhe nipi Luti a.s. Krejt njerëzit tjerë, jo në atë vend ku ka jetu, në fëtyrë tokës, krejt njerëzit tjerë kanë qenë jo besimtarë. Dhe këtë gjendje, Allahu e kanë ndryshu për mes Ibrahimit a.s. Fillimisht në vendin e tij, pastaj thirrja e tij, puna, vepra e tij, është reflektu edhe në vendet më të larkëta. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Fillimisht, pra, si çdo pejgamber, edhe çka është shumë e logjikshme, se për ndryshe nuk ka sinqeritet në thirrje, Allahu e ka urdhëruar edhe kështu ka vepruar Ibrahim a.s. në fe, në besim, në largim prej ersirës e hyrje në drit të parë në kathir babajnë e vetë. Qëka shumë e logikshme, shumë e natyrshme, se për ndryshe nëse shkon të tjetër kush, atëher ka dy fëtyrësi në këtë thirje. Qëllimi pse i thrasim na në rrugë të drejtë, në rrugë të Allahut, është mas pari me e paguat borgjin tonë me jek përgjesim prej neve. Nuk është qëllimi me uzuaj, është qëllimi, po qëllimi dytësor, qëllimi parësor është për me e jek përgjesim barën cilë me cilën Allah në kënë kërko. To shumë herë e kom të sejtë, sepse, kur të balafaqosh me atë njeri me cilën ke pas kontakt fizik, sa do të shkurt, në atë lahtari, në atë tmerë, në atë frikë, ditën e gjykimit është fjala. Njeriu jo besimtar do të mundohet me gjithçka me e shpagu vetën. Mundohet me shit babën e vet, nonën e vet, kushdo që të jetë. Ky ka fajet.
Kysëm ka thirë, kysëm ka tregu, kyshkoj kënë gjami, mu nuk më thirke, nuk më tregoj ke përbekom, najtë me ato, kena pi, kena hongër bashkë, edhe kena bo muhabet e dynjas, nuk më tregoj ke po, këj mu për Allahun, për ahiretin, për namazin e kështu me radhë. O Allah, këj ka fajtë, mundohet ashtu me qikë, për me e këtë përgjithsi, atër ti, me ato qka të dish, me urtësi, pak, pak, so me e këtë përgjithsi prej vetës ditën e gjykimit. Bile, bile, aq kanë me qenë, aq kanë me liu vetit një luksos shumë të madhë, so që edhe për Nuhin, edhe pse i ka thirë, thot, lejle më në herë, 950 vjetë, kanë me kure pyta lo, o nu, a jo ki për cilë, ato që ka të kom shpalë, a i ki thirë në fe, ka me thonë po Allah, Bukhari është hadithi, e pyt popë dhe në metër në Nuhit e Islam, a jo ka të regu për mu Nuhi, a jo ka të regu për besim, a jo ka të regu për gjenet e për gjenem, kanë me thonë jo Allah, të këshyrim, nëse bon, po më nënë mund zirë. E pasi që kështu është gjendja, atëherë, pra me i shpëtu për zjarë me gjehenemit, atëherë, natyrisht, kush mas shumë të ty dhimët? Ma ta fërmit mas shumë të dhimët. Nuk i ko tjerë me ju tregu ti mua vete dirëse, pa fillu me tut mas pare. Edhe kështu ka vepru edhe Ibrahimi, a.s. Qka e ka urdhnu Allah subhanu wa ta'ala edhe Muhammedin a.s. Do të vjenin shalë nëse Allah në ja pjetë në mundëson, kur kuptuat ma gjërësisht do të ndalim të Muhammed a.s. Edhaj është urdhnu me ajet me fillu, ashiretek, me familjen tonë e fillu, me ata thiri, ma së parim fejë. Edhe kështu ka vepru edhe Ibrahimi a.s. Qka po në vërteton Allahu, edhe qërë do t'i ledzojmë kohë paskohet diso ajete, sepse për Ibrahimin a.s. Allah në shumë vende në Kur'an filet. Ka kapituj, radhaz, diso kapituj, në këtë kapitull filet të regon në gjarin, do dhite Ibrahimin a.s. Allah në Kur'an, kapitullën vijuz, prap të regon kapitullën vijuz, prap të regon. Qka do të thot kjo? Do të thot kjo se ka shumë që kam sohët për gjithësi prej jetës e Ibrahimit a.s. e në veçan ti prej mënyrës thire së ti, da vetën cilin e kam bo. Qysh është argumentu edhe ka ardhë puna kur ka qenë, ma vun do të ndalim i ma gjersisht në shala vetëm kalim të se ka qenë gjdo pejgamber me argumentet logikshme cilat i pranon me endja shëndosh i ka paralizu kundështat e ti në debat. Ere ejte, a pësheti, a këndëgjuti, nuk e dihon, Allah për pëjtë Muhammed Sallam. Se ka distans gjatë kohore me si edhe me si Ibrahimit, po Allah për i tregon. E ledhi haqë Ibrahime fi rabi, a i cili hi hyni në dialog me Ibrahimin për Zotin. A ti, Allah ja ka dhun pasurit madhe, Kale Ibrahimu, Ibrahimi tha, Zoti im, jep jetë edhe merë jetë. Kale, e në uhive umit, ka thonë, edhe une jep jetë edhe marë jetë, mrete. Qysh, ka rënë rojë, më bërë një dy vetë prej burgut, i kanë pru. Une jep jetë, hajtë shko t'i lirë, je po të shoj, marë dytit, a marë shpatën, ja ka i krytë. Qa, po shedë, une jep edhe marë jetë. Diçka tjetër çka ka, çka bën Zoti yt? Qali Ibrahim, u tha Ibrahimit. Inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib. Allahu e vjen diellin ka lindja, bëret e ka perëndime. Si po ki pushtet? Fa buhet alladhi kafar. Me të pa koment. Me të ishtangun ai jo besimtar. Pra, çfarë dialogu shkurt me 2-3 fjalë? Ma t'i ka dhonë, Ibrahim a.s. Por kur dëvin këto fjallë, t'i këtë ledzon, këtë pregaditësh nëse nuk e ki për hirtë Allahot. Nëse e ki për hirtë Allahot, Allahot t'i hapë rrugët. T'jep ideja, t'jep nur, që qka është, Imam Maliku thot, ilmi, diturja qka është nur, dritë, cilin Allahot ja jep, kujna jep, ati cili meriton. Nëse e ki sinqerisht për hirtë Allahot.
Edhe kështu, çka po thot Ibrahimi? Wadhkur fil kitab Ibrahime, përmende o Muhammed në librin tënd Ibrahimin. Ai ka qenë Siddiqan Nebija, ka qenë i sinqert, edhe lajmëtar, i dërguar i Allahut. Kur i tha babës së vet, ja ebeti, se ma i ri, me fjalë për gdhelse, ashtu qysh i ka hije me thirë fëmija prindin e vetë. Nuk bën me thirë në emën prindin e vetë njëri ju. Pa marë parasysh sa vjetë i ki. Jo me islam nuk lejo. Duhet, alikum selam, me fjalë për gdhelse me thirë. Edhe kështu ja ebeti, o babem i mirë, cilën shumë po e du. Lime ta abudu mala, që ka përdojnë, pëse po adhuron, që ashtë po i tregon, pëse është me rëndësina, gjithmonë po të sekum, Esmaul Husna, Wasifet il Ulia, cilësit e Allah subhanahu wa taala, pëse e transishme. Se për fat keq, shumicën e besimtarë, me pyt, pëse po falesh për Allahën, për shkrumat i mu Allahën, qëfar veti, qëfar cilësish ka Allahu, nuk din. Qysh po e paramendon ti Allahun, runa zot ka diçka abstrakte. Nuk ka definicion. Pse nuk ja din sifatet e Allahut, nuk ja din emrat e bukura dhe sifatet përsosura të lartë të Allahut. Qysh tash qysh po e përshkruan idhujt Ibrahimi babës vet. A jetu e ditë çka po adhuron? Pse po adhuron tjerë përveç Allahut? Ma la yesma, a i cili nuk ndëgjën, Allah ndëgjën, veti cilësi Allahot, e se mirë, një prej emrave të Allahot, cilësi e përsosun Allahot, a i cili ndëgjën, me ndëgjim të përsosun, pra, o baba jem, po ta du të mirën, mos e kime shkun humbje t'i kështu, pse po adhuron atë i cili nuk ndëgjën, vëla jubësiru nuk shë, vëla jugni anke shejën, nuk të sjellë kur farë dobije. A ka logik mu adhuru një diçka e tillë? Kuptu se nuk ka logik. Ja ebeti, o baba jam i mirë, o i dashuri im, inni kad gjaeni min el ilmi ma lem je etike, më ka orë dituri e cila, të cilën dituri ti nuk e ki, paso mu, hadhe pas meje, mirë ka me të ardhë, përfundimin shumë të mirë ki me pas. Pse sepse ehdike siratem se uija, do të udhëzoj në rrugë të drejtë, sepse mu Allah më ka udhëzu, e për me smije dhe ti, do të udhëzosh nga anë Allahot. Do të kesh përfitime, do të kesh dobi, do të jesh i lumëtur në dunja dhe në ahiret. Nuk bën kështu. Edhe po i thot babës vetë, pastaj po vazhdon, mos adhur, ja ebet ila ta abude shejtane, se në një farmyri ti po adhuron shejtanin, se mrana në ata idhu jo shejtani, shejtani shtirë me adhuru tjetër diska përveç Allah, inë shejtane kene li rahmani asia, sepse është rebelu, ka shi më shiruzit, ka shi Allah të shejtani, nuk i kanë dëgju urdrat e Allahut. Edhe çka po i thot pastaj babaj vet në këtë jo dialog po debat të ashpër, po shtyhën bab e birë me fjalë kur po i ndëgjon fjalë me argumente logjikshme, baba i vet po i thot e ragibun ente an aliheti, a ti po i qetë poshtë zotnat e mija, ti nuk po i don zotnat e mija. Ja Ibrahim, o Ibrahim, le in lem tentehi le ergjumennek, nëse nuk përfundon me këtë, me këto fjalë, unë e kom e të mytë me gurzim. Largo fe hgjurni me lija, largo me njërgim gjatë, ik prej meje, largo prej meje. Qka poja këthem? Qa përgjie poja këtash Ibrahim, a.s. Qka poj thot? Kale selamun aleike. Selami, paqa ty, shpëtimit qoftë për mbi ty, o babaja. Premije nuk i kur farë dame, kur farë reziku nuk ka nosët premije, kur gjë e keqe nuk vjen pra, edhe kjo është kuptimi. Kur t'ja japim, njën i te duni me pas parasysh, qëre,
duhet mi përjetuna ato fjallë cilat po i themi, bile këto qka ma shumë të i përdorim në jetën e përditshme, me adit pak a shumë përkthimin, kuptimin, kur i thut dikun assalamu alaikum, selami, shpëtimi qoftë për mbi ty, edhe, o vla, o jem besimtar, prej mirë nuk i kur far shirë, kur far dami. Kur t'jep selam, t'i kështu po deklarosh. E këto pra dush me për cilë dhe me praktikë. Për një mendë mos mi bo, dëmë vla ton besimtar. Qoftë me vepër, qoftë me fjallë. Se thotë Muhammed s.a.s.m. në tjetër hadith, Buhariu muslimi transmitojnë, musliman është besimtar, me nselime, kur është i shpëtu besimtari tjetër, min jedi hi, min nisani ju e jedi, nërë thotë prej gjuhës edhe prej dorës e ti. Pra, këndë nuk e ngutë, nuk e ngasmë, nuk e shtetëson, as me gjuhë, as me dorë. Pra, kur t'jep selam, dije se këtë qëllim e ki. Dhe këtu, pra, me këtu fjalë, Ibrahimi a.s. po e tregon babës vetë, damin e ati adhurimi, po ja tregon të keqen e ati adhurimi tjetër tjerve përveç Allah subhanahu wa ta'ala, edhe fillimisht e pa, po i tregon se ata nuk meritojnë me o adhuru, sepse as nuk dëgjojnë, as nuk shojnë, as nuk japin dobi, as nuk japin dam. Ndërso nëse mu më për cilë ec pas meje, atër ki me qenë tham e shpëtum në dunjo edhe në ahiret. Me gjithat, nuk e kanë dëgju baba i ti, për kundra zi, e ka largu, ka thonë, i kë largu, por e pa më qëfar përgjigje po mërë për Ibrahimit a.s. shumë dëbut, me gjithat po i dhimbët, se prinde ko, po plus hala, po shkon edhe një hap matutje, jo vese se nuk ka me ardh, as një dëm, as një të keqe prej me, s'ka me të ardh, po shkon edhe një hap më tutje. Qka po thot Ibrahim a.s. se estagfiru leke rabbi. Allah me këber. Do të boj istigfar të zotë jenë për ty. Oba. Do të alus Allahon me t'i falë më katë. Po jep fjallin Ibrahimi. Ma vun do të kthejmë të ky premtimi Ibrahimit. Inne u kene bi hafijan. Mendoj se presë aj do të cilët mirë me mu edhe nuk do të shkon poshtë kjo thirje jemja këtë tek Allah subhanu wa ta'ala. Ibn Abasi, radiallohan huma, që ka kena përsirit gjithmon, e kanë qujtë tërgjumanu në Kur'an, për këthysi Kur'anit. Krejt komentimet Kur'anit, që ka mirën krejt këthejën të Abla Ibn Abasi. Ka thonë Mujahidi, ka thonë Katade, ka thonë Dahak, ka thonë Muhammed Ibn Sirin, Said Bin Gjubir, Tabit të mdhej, krejt këta jonë në zansa, edhe të sobe e tjerë, po si do mos, në tefsir të Abdullah ibn Abbasit. Pe ti e kam su tefsir. Mujahid thot, rahimullah, ndoshta prej tabienve, tefsir ma i forti, krejt Kur'anin dy her e kom kalu fjallë për fjallë zbashku me Abdullah ibn Abbasit. Tu më tregu kuptimin e zdo fjallë. Dy her. E qka po thot, Abdullah ibn Abbasit, radiallahu anhuma, do thot, i butë, Allahu do të cilët me mu, i but do të më pranon këto, edhe, qka, para prakisht, më ka udhzu mu Allah, Allah ka qenë i but me mu, sepse më ka udhzu në rrugë të drejt, nuk më ka bo prej i dhujtarve, edhe më ka dhonë sinceritet, e rezultati këti sinceritet është se po fillon me thire, me dave te kush i pari, te baba i vetë, baba në vetë po i thretë. Edhe pastaj, kur e ka pose, nuk po kupton, ka thonë, va atezi lukum, largohem, u ma të edhune me ndu një lam, prej krejt ato qka, prej ju edhe prej, ju qka adhroni përvisë Allah. A atezi lë, azil. Po kërkoj azil, po largohen prej juve. Fjallë azil është fjallë arabe. Wa ed'u rabbi asa ella e kune bi duaj rabbi shekija. Edhe unë i boj dua, do të lutem Allah subhanu e tala, edhe nuk do t'jem, më mërë mendja, pres, shpresoj se nuk do t'jem fatkeq në këto lutet të mija, cilat i kom dhejtu Allah subhanu e tala, pra Allahu do t'mi pranon.
Ibrahimi aleyhisselam pra ka bo istikfar për babën e vet, edhe pse e ka pa se baba i tij është armik i përfituar i Allahut subhanahu wa taala. E qysh me bo istikfar? Kur është se nuk është në rrugë të Allahut, përkundrazi e lufton rrugën e Allahut, qysh me bo istikfar për të? Allah po na tregon pse ka bo Ibrahim istikfar. Uma kan istikfaru Ibrahim li abihi illa am mu'idatin wa adaha iya. Nuk ka qenë ndryshe istikfari Ibrahimit vetëm se përmbushja e premtimit cilin ja ka premtu babës vetë. Ai ka thonë do t'i bëj istikfar. S'ka do të thotë se njeriu besimtar duhet me majt fjalën. Vllazën fjala ka peshë të madhe. A po çka po mësojmë? Po me hi me mujna shkojnë derset vetëm çdo fjalë me nxjerrse mësimet çka ka pas për jetës e Ibrahimit alayhiselam. Po e din se nuk do t'ja pranon istikfarin, sepse baba i tij është jo besimtar. Me gjithë thatë ka bo istikfar, pse? Kom premtu. Premtimi duhet me qu vend vetë. Nuk guxon besimtari me thonë diçka, mos me mojtë fjallë. Kuptohet, fillimisht para mirë me ndonë, se për çka po jap fjallën, nuk bën vend e pa vend, për gjërat ndalume nuk bën me dhonë fjallë, me premtu, por ato që janë dobishme, e pasaj dushme që ndru pra pasaj edhe dushme plëcu atë premtimin cilin e kido. Felemma te bejjen e lehu, ennehu, aduun illa, kur ju bo e qartë Ibrahimit, se baba i ti është armiki Allahut, aduun illa, armiki Allahut, te berre emin hu, u distancu pe ti. Inne Ibrahime le ewahun halim. Që është për e qënë Ibrahimin, Allah subhanahu wa ta'ala. I dhemshur, Ibrahim është i ndishëm, i dhemshur, edhe i but. Halim, i but është Ibrahim. Buhari ju transmiton, në sahihun e ti, thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, jelka Ibrahimu e bahu azere, jehu me l'kijame, Ibrahimi do të atakon ditën e gjykimit babën e tij Azerit. Pra do të takohet. Edhe na me kënd kënajt, ki me pas takim. Me kënd ke fol, ki me pas takim. Te këshyrëm, qka ke bom ti me ato? A ke bom muhabetet kota, bisedat kota, pa dobishme? Po thonë pa dobishme se mund është me qenë pozitiv, negativ edhe neutral. Edhe neutral nuk ka në islam. Po hajt, apet ma mirë neutral se negativ. Po shumicin e raseve ka biseda krejt, që i na negative. Gjithë shka flitet. Nuk e kontrolon gjuhën e vetë njeriu. Fol fjatë në dyta. Fjallë jo të hishme. Rëndon me ato fjallë. Përgojon me ato fjallë. Shtin me ato fjallë. E për këtë shkak, ka me dalë, për Allah, subhanu tele, ka me pas takim, shko pak ma poshtë, me folë. Edhe, po thotë Muhammed s.a.s. në Bukhariu transmiton, hadith sahih, takohet e në ftyrë të ti, të babës të ti, në ditën e gjykimit, kateretun, wa gaberetun, ersir e kufrit, edhe i pluhru me ftyrë të pluhrosur. Ersir ka në ftyrë të ti, kështu ndodh me çdo jo besimtar. Ka pas këtu në vushtri, ka qenë prej sërbëve, ka qenë mjeshtër, edhe ka thonë, kur të hinë besimtari vërtet, në dyqanin tem prej ftyrës prej nurë ti e njo. Pse s'ka ditaj se po thotë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, es-salatu nurun, namazi është nur, drit. Kjo është vetëm një pjesë hadithit më të gjatë e transmetur muslimin në sahihun e ti. Qëka do të thotë, a i cili falet namaz, ama për një me falë namaz. Pa cili të bojnë vetëm gjimnastik, nuk e përjeton namazin. Pra fryti, ma i madhi namazit, to e mbrenshmja. A i koncentrimi, a i përjetimi namazit. A kem na idin, a na shkon mendja kur jem në qiyam, kur të lexojmë Fatihan, e dim se jem të e bo dialog me Allahun. A e përjetojmë këto?
To me krejt qedjen të ndë dush me përjetu këto. Këtë dojtë për Allahot. A nëse vetëm kështu kalim dhe falesh, atër nuk e ki këtë përjetim. Edhe atër nuk e ki rezultat, frytet e namazit. Pra thojnë djetarë, vetëm këtë për këtë fjallë thojnë. E salatu nurun, nur, drit, namazi është drit, pra kjo namaz duhet me reflektu drit në zemër, në ftyr, në varë, edhe në ditën e gjykimit. Nëse nuk e ki këtë nur, duhesh urgjentisht me korrigju namazin. Gjithsesi, duhesh urgjentisht me korrigju koncentrimin tënd në namaz. Se nuk i dobi prej këtij namazit. Vetëm e pagun borxhin, a dobi nuk i kur far dobi. Pra, e kundërta e kësaj, krejt jo besimtar, kanë fytyrë të shëmtuar. Nuk e kanë atë nurin e besimtarit sinqert. E kështu ka ersir në atë takim, momentin e takimit, baba Ibrahimit, kur takot me Ibrahimin. Dhe gjënë me vëmendje dialogun që ka kanë me bo. Bab e bir, Ibrahimit do t'i thot, babë, i pluhrosur edhe i zypt, me ersir në ftyrë. Elem e kulleke la ta asini. A kem këto ajetet ashtë i kem. Kem ajetet, po na tregojnë se qka kanë folë në të kaluarën, babë e birë, hadithi po nga tregon në të ardhme qka kanë me folë. Allahu Akbar, që qëfar umeti jemë? Që qëfar feje kemëna? Në cilat gjana, jo tash me thonë me mija vjetë për para, nuk mund tash kosh me tregu se që shka jetu, e le mu detajet i mësirët edhe fjallët me ti tregu, e as ma pas mund me tregu se qka ka me ndonë ditën e gjukimit. Nuk ka shkencë e cila mundet me ditë. Kto janë vetëm përmes shpalljes, sepse kjo është tjetër dimension. Kto janë lajme prej botës metafizike. Nuk kanë qasje njerëzit me asgjë tjetër në këto ngjarje vetëm se përmes shpalljes. A thash mos u rebelo, mos më kundërshto? Tha shoba, sa kem dynja. Na e pa me ajetës e qka i ka thonë. A ndëgjum ajetën. A të thash, qka do t'i përgjigjet baba i ti? Feljo me la asik, sot nuk po t'kundërshtoj. Ha, sot vonë është. Tash nuk po t'kundërshtoj. Qka thush me bo, ko me bo? Feja kulli Ibrahimi, prap, qka po do t'Allaho? I budë. Dhimshëm, i ndihshëm, ja rab i drejtuat, o zot, inneke wa ateni, e la tahzieni, më ke premtu se nuk s'kime më turpru, nuk kom e qenë i palumëtur, nuk kom e qenë i hidrum, i piklu, më ke premtu se s'kom me të piklu, o Ibrahim, jo me ju a thunë ditën e rinjalljes, s'ko me të piklu, s'ko me të turpru. Fë e ju khizjin, ahzamin, e bi, el e badi, a ka pikli matë madhë, a ka turpri matë madhë për mu se me u largu baba jam sot, do të me u largu sa në gjehnem. Qëka i përgjigjit Allah? Allah do t'i thot Ibrahimit a.s. Inni harremtu el gjennete ale le kafirin, une e kombo haram gjennetin jo besimtarve. Haram e ki kan me hi, pa marë parasysha baba qka e ki. Me qka dalon me besim? Nëse është besimtar, hynë gjennet, inshallah jenë prej tyre. Nëse është jo besimtar, hynë gjennem, inshallah si jenë prej tyre. Kaqë. Pastaj do të thëtë Allah, se Allah e ka premtu, qëta shqyush ja hub piklimin. Ja Ibrahimu ma tahte rizlejk, o Ibrahim, qka ki nërkumëti? Po, shte kumët, qka ki? Fe jëndhure, fe idha huë, bidhejhin, mutelet të khin, kur qka me pa mashkulli i hienës, i pluhrosur, i ndyt, i flist, i pisaft, pra e ka shëndru babën e ti në këtë hijen. Fe ju u khadu, mi kawa imi hi, fe ju lka finnar.
Mirët për komë edhe hudët në zjarë gjehnim. E ka, ja ka shëndru formën për me alargu pëse atë piklimin, turprim se të kom premtu, s'kom me të piklu në ditën e gjykim. Pra hienën e gjujta. E ka shëndru Allahu babën e ti në këtë kafsh. Edhe kështu pra, Allahu e dënon babën e Ibrahimit, tham, edhe pse është njeriu i dytë ma i dashur Allahut, me gjithat, nuk ka në atë moment ndim askush, s'murët me ndihimu, nëse njeriu s'ka qenë në rrugë të Allahut. Aty ndihmojnë vetëm veprat cilat i ki punu në këtë dynja. Sikurse, u shkon tash me korë njeriu arën e vetë, nëse nuk e ka punu, arën si duhet, nuk ka me pas bereqet të mirë, pa marë parasysh, a është djal i akademikut, profesorit, fakultetin e bujqësisë. Ska lidhe që ka e kiti, bo. A e ki punu tokën, a se ki punu. Edhe, ska lidhe sa din. A ki zbatun praktik atë dituri, a jo, që kjo lypët, këto e lypët Allah, zumanu. Vepra ju. Edhe po vim të momenti kur qka për fat keq shumë vet gabojnë shumë rand, shumë keq gabojnë, gabim shumë i madhësht, thojnë se Ibrahimi a.s. niko i ka adhuru trupat qëllor. Qka është shumë gabim. Qka tham në fillim, tham se Haran, në Haran ku fillimisht ka jetu Ibrahimi a.s. Aj popët, s'ka kanë adhuru? Trupa qëllori kanë adhuru. Para se me i thy idhujt, poshtë, po i then idhujt nalt një. Idhujt poshtë i ka thy me sopat, idhujt nalt me mendje po i then. Trupa qëllori. Idhujt poshtë janë adhuru në Babiloni, pjesë e Irakut sotëm, buzë lumit e Ufrat, kanë arrit një civilizim shumë të naltë, këj popull, mirë po ka qenë, kanë qenë idhujtarë. Fillimisht ka qenë në tjetër vend, pra Ibrahimi a.s. E ku fillimisht ka qenë, të ajë popull cili kanë adhuru, thamë, trupat qëllorë. Qka po thotë? Po thotë Ibrahimi a.s. Po shkon me radhë, Felemma gjenne alejhi lejlu rea keu keba. Kur ra nata, muzgu, e pa në yll. Kale hadhe rabi, tha kjo është zote im. Kella u hasha me mëndu se për një me ka pas. Të bin ka dhe libra mundi me has. Po gjallar ka thujnë i ka dhuru, e u dhu billa. Gjdo pejgamber ka qenë i pas të prej idhujtaris. Pa për jashtim. E kemë fjallin zdo pejgamber po thëmë, ose kështu ma mirë me thonë, zdo njeri cili ma vonë është bo pejgamber ka qenë i pasën i rujtun prej idhujtaris. Pra është fjalla për konë si jo pejgamber. Nuk ka nevoj me thonë si pejgamber ka qenë i rujtun prej idhujtaris. Ta më puna pejgamberi. Po edhe atë pjesë të jetës e ti si jo pejgamber kanë qenë të mbrojtun të rujtun prej idhujtaris. Mirë po, ku ka qenë qëllimi i Ibrahimit? Se s'ka mujtë atje nërtë me jupë edhe me i thy, me që kanë. Po përdo në zemra t'yne me i thy, që është hajde që, aty ka në atë dhomë shemë, po thotë kështu, e kështu, e kështu. Nuk është e vërtet, nuk ka, krejtë ato gjana cilat ti po mendonë, se ka në atë dhomë, nuk ka. Hajde që po imbash, hajde ti me mu, që po t'kopi përdore, që po që mu sutot, po e hapim dherën, hinë mërana, apo shë që s'ka kur gjë. Kështu duhet me kuptu këtë dialog të Ibrahim. Hajde që hajde, apo thuni, hajde që edhe une, po thëmë zote e mështë këgjë. Natën, mirë po ma vonë, felemma e fele kale la u hibbul e filin, po kur përëndoj, kur u hupt, në agim, tha nuk kom qefu në me adhuru ata cilë përëndojnë cilë të hupën. Apo thuni, ju dhe zotë po, e pasës e ku ka, se po hupët, Zotë jam nuk upët,
Hadi tiyatro çarp. Bu resim ne atın tiyatro. Ve lemma re'el kamere. Kure po hanën, hana e re. Kua transmitime, hana e plot. E kua të bukurinat, shkëllqimin e vetë. Cila që të jetë? Cila do që të jetë? Kal edhe tha, ha dhe rabbi, kër zotë jem. Për yll, a u mërë vërshqisor zotë po? Mutën, apo du një hanë, hajde të arqe hanën po e marim. Felem ma e fele kur, edhe hana përëndoj, u hup ditën, tha, nëse Allahu nuk më udhëzon, le in lem jehdini rabbi, le ekunenne min el kaumit dali, nëse nuk më udhëzon, zotë jem, do të jem prej popullit të devijum, të humbër. Felem ma rea shemse bazigaten, kale hadha rabbi, hadha ekber, kur e pa djelin, unë grit djeli, pra lindi djeli, në zetësi, po shkëllqen me krejt shkëllqimin e ti, po rezaton me, edhe po eshona në zetësi, a, kjo është zotë jam, kjo është majmadhe. Majmadhe edhe se a i yllë që ka patëm natën e parë, po majmadhe edhe se hana, që ne patëm natën e dytë, po edhe ma shumë po e dritë, edhe po eshona në zetësi. Mirë po, që ka po ndodhë mramje, mramje po ndodhë se edhe djeli po përëndon. Apo sheni u qka po adhëroni? Po adhëroni trupat qëllor, ose diçka qka ju në të kryu, edhe her po duken, her po shduken. Qysh, a ka logi këto me adhëru? Me këtë dialog, ja u thej atyre idhujt naltë. Edhe çka po thot pastaj Ibrahimi, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard. Unë ja drejtova fytyrën atij i cili i ka kriju qejt e tokën pa yrnek. Pa po, se njeriu kur të shë imitimin e bon shumë lehtë. Mirë po, fatara samawati, i ka kriju Allahu pa pas qej për para tjerë, pa pas tjetër tokë për para, edhe në formën të përsosur, me krejt ato ligje fizike tash, cilat Allahu ja ka vendosë. Pra ja kom këthy ftyrën Allah subhanu të alej, cili ka kriju qejt edhe tokën, o ma enemin e mushrikin, une nuk jom idhujtar, nuk jom mushpri mushrikve. Edhe hyni në dialog populli i ti tashme Ibrahimin alejhiselam. Çka po thojnë? Po thot Ibrahimi, a për Allahun po doni me bo dialog ju? A tu haxhuni fillah? Wa kad hedani, ai cili tash më udhëzoi, unë nuk po friksohem prej idhujve të juve. Pse, sepse kretu që ka adhuroni përveç Allahot, nuk ne as dam, as dobi. Apo foli kunder idhuj zotnave ju po. Hade le të mbojnë dam nëse mundën, pra. Së mundën me mbojnë dam. Ma vonë, po kalujmë tash, se ka prap, hala ka ajete mirë, po duhet me kalu. Kur ka shku në Babiloni, tash ata që ka po adhurojnë idhuj. Gdhendin, gurin edhe drurin, jepin një formë caktume, edhe adhurojnë lypin, qka njeriu kërkon prej Allahot, ata kërkon prej krijesave, cilat i kanë kriju. Po do përdo një Ibrahimi, po ju jeni kriju, këto janë kriju, qysh mundët krijesa me adhuru krijesën? Nuk ka logik, krijesa duhet me adhuru krijusin. Edhe ka thonë, ju a keni marë përveç Allahut, idhuj, edhe me dashuri po ju adhuroni ata, e pastaj, dhume jo me në kiameti, jek furu ba'dukum bi ba'd, o jel anu ba'dukum ba'dan, e ditën e gjykimit, do të mohoni njeni tjetërin, do të njohë si jena konë të adhurun për e këtyre, këta kanë me të njohë, s'kena adhuru tjetër diçka, edhe keni me malku njeni tjetërin, ditën e gjykimit, kjo ka me ndohë.
Mirë po nuk kanë marrë vesh, edhe ka thonë Ibrahimi a.s. ka bo dialog me babën e ti, ditën kur ka qenë, kam pas ata një fest caktume, kanë shku jashtë qytetit edhe ai tempulli ku kanë adhuru, i kanë adhuru idhujt me idhuj, kanë betë zbras, pra s'ka pas në atë vend bani maskush, edhe pastaj ka hy aty Ibrahimi a.s. idhë kale li ebihi wa kaumi ma hadhi te mathilu elleti entum lehu akifun, që kanë këta idhuj para kuve ju po qëndroni edhe po dridhen e po frikon, po friksoni për këtyre idhujve, kalu, qka ka qenë argumentimi tyre? Se ka pyt, ka thonë, këta nuk munden as dam, me ju dhonë as dobi, së mundë as me ju dam tu, as me ju dhonë dobi. Njërë indirekte po e pranojnë këto, po e dim se s'ne apin as dam, as dobi. Po qka kanë thonë, pashtu i kena gjithë parë tonë, i vetëm argument kjo është. Jem të e shku pas traditës, sërë kom thonë, qka po në thonë sot? Jo ndalë do po dojnë me prish fene babalarve tonë. Këshyre përgjigjën cilën e ka marrë zdo pejgamber, pa përja shtim. Pse po e adhuroni, kështu i kena gjithë parë tonë, babalar tonë, kështu i kena gjithë. Po s'kene as dam as dobi. Po dhe po, ma kështu i kena gjithë babalar tonë. Ti apo dojnë me prish fene babalarve tonë, ju apo dojnë i tash edhe ju me prish fene babalarve tonë, që është përgjigja e njëtë? Sepse, gjithmonë po thëmë, mësusi është i njëtë, iblisi. Qysh i ka mësu atë popull para mija e mija e mija vjetë, qaj iblisi njëtë edhe sot i mësëm kështu me thëmë. Këtë përgjigja. Nuk atë e tërë argument. Ska që ka thotë? Vetëm se thotë, kështu i kena gjithë, a tradita. Zbon me prish tradita. Edhe, qka ka bo Ibrahimi a.s. ka thonë, o të Allah le e ki i denne asnamekum bade en të vellu mutbirin, o Allah në kom ju bo juve unë një dredi idhuve të juve, kur të shkoni ju, kur të largoni, kur të makëthe një shpinë, pro shkoni në atë vend. Fe gja alehum gjudhadhen illa kebiren lehum le allehum i lehi jërgje unë. Edhe pluhni ka bo, krejti ka thy, jo vetë me i thy, po pluhni ka bo, gjudhadhen. Me përjashtim të madhin, edhe kalonat sopatën të i madhin. Kur jo në këthy pastaj, edhe kanë hynë atë tempull, kur përshojnë, idhujt të ty. Shkatru, trosha i ka bo, krejt, thërmia. Kush ka bo kështu, kam pyt, kalu, disa kanë thonë, se me ina feten, jedhkuru hum, ju ka lehu Ibrahim. Këna ndëgju një djallë të ri, pëta, i ri ka qenë Ibrahim. Këtë moment i ri ka qenë. Ne djal i ri, cili po quhet Ibrahim, a i folke diqa për këto zotë në ato. Ato e këna ndëgju. Mundod, a i ka bo. Edhe e kanë thirë, e kanë pru para njerëzve, ala a ju një nasi, la le hum jesh hedun, para njerëzve, le dëshmuj se qëfar dënimi ka me marë a i, nëse ka bo këtu për zotë në ato. Edhe e pytën, e në të fealte, ha dhe bi aletina, a ti kështu ke bo Ibrahim me zotë në ato? Po e pyesin Ibrahimin. Pra, ky ka qenë qëllimi edhe Ibrahimit. Se s'po kom mundësiune me folë me popullin. Qito e pritësha. Qëllimi kryesur Ibrahimit, qka është, se këta qka kanë thonë, me të bu krejtë popullin, para popullin letëshojnë se qysh po dojmë me dënu. Unë qëto po e lypi. Popullin me ndëgju fjallën te. Sigur Musa a.s. Kur do tjetë dy luftimin, thojza, me magjistar, ka thonë ditën e festës, kur kalablak të bon. Këto Ibrahimi po thonë, këto, që këtë ka qenë qëllimi? Së po muna me i grumbullu në një vend popullin, se s'ka besimtar. S'ka përvec tam tre vetë. Krejt tjeri, jo besimtar. Nuk kom mundësi, nuk kom ra, nuk po më lejot. Me pas kontakt drejt për zdrejti me popullet dhe me u folë. Që të e prit shame. Unë me ty po foli, po popullet me ndëgju. Hajde që tash po folim, pra. A ti kështu ke bu, o Ibrahim, tha, bel, fe aleu ke biruhum, hadha, fes eluhum, in kanu jenë të kuun. Ja, kuj madhe ka bu, pytni.
nëse mundën me folë. Pytë një këta. Këtë dialog popëllë po e ndëgjën, po edhe këta vërëgjau ila enfusihim. A, bu dalë që ta jemi, që shë adhuroj mërë këta? Vete kanë tonë kështu atë. Vërëgjau ila enfusihim, fe kalu innekum entum dhalimun, shumë zulum qar jemi na. Nuk ka logikë, mirë po i nati nuk po i lenë, menerë po këthejmë prapë. Po në momente kanë pase, qëfar budalakie jonë të e bo me adhuru idhujt. Po dhe popullë e ka po, e kanë dëgju këtë dialog të shkurt. Prap menerë jo nuk këthy, edhe s'ka kanë thonë, duhet këto me e dënu, le katë alim të ma ha ula jenë të kun të edin se ata nuk flasin, pra edhe kjo është argument për ata cilë thonë se kur ka folë Allah subhanu wa ta'ala me Musën a.s. tahte shëgjere në rpem, Turi Sina, në Sinaj, thonë ja, e sharit, thonë ka fol, dekt kanë fol, gjethet të përmës. Këllëm Allah, Musa të klima, Allah e ka fol, të klima, me fjallë. Thonë, ma vonë vim të Musa a.s. Po nuk ka kur farë dyshimi, sepse qysh adhurohet Zotit cili nuk fletë. Këto për të të Ibrahim. A mundur me folio, qysh pa adhurohet ata cili nuk flasin. Allahu jam flet, nuk është ta i Zoti cili nuk flet. Kallë tha, efe ta abudune, mindun i le mala, jenë mfeukum, shejen vola, jenë durrukum, uffin lekum, po të mirë t'ju, apo adhërone ata cilët nuk kanë, nuk ja për as dobi as dam, e përveç Allahut, efe la ta akilun akëll, a nuk keni me adje ju? A nuk po mendoni, a nuk po logikoni, edhe pasaj që ka kanë thonë, te shkurtojmë, edhe pse ka shumë ajete, ose ma mirë po ndërprim, se ka gjona cilat pa tjetër duhet t'ju të regojmë, inshallah, ashtu po në mërmendja, se thamë vetë fakti se Allahu në shumë sure fletë për Ibrahimin a.s. të regonë se ka shumë që ka të përfitot, për i gjdo pejgamberin përgjësi, po në veçan ti për këta cilë ti ka dalu Allah subhanu wa ta'ala. Me ka që po përfundojmë këtu, prap do të vazhdojmë, inshallah, dersin e radhës që ka vjen, me thyrën e judhejve nga ana Ibrahimit alayhi salatu wa salam. Sallallahu alaihi wa sallam, Muhammed wa alaihi wa sahbihi ecmain, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin. Qulna. Wa alaikum salam. Po që jemë të përnu e që të konë përna bjemë përnu përna pysin ashtë në të malë në sonte. Wa alaikum salam, rahmetullah, që të halë. Po. Për sonte, thojnë se është nata e mirazit, ose thojnë nata lejlit ul mirazit. Lejl është arabisht natë. Nata e natës mirazit, në përkëthy. Mi eraj, në thotë ngritje. Isra, udhëtim horizontal, mi eraj, udhëtim vertikal. Jo, pa kur farë dyshimi se ka ndodhë. Pa kur farë dyshimi. Kur ka ndodhë? Ka ndodhë senetul huzën në vitin e piklimit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pse piklimit, sepse në atë vit, tashsaksisht nuk dihet, ka shku në Taif Muhammed a.s. Ka thirë popullën e vetë, së po ndëgjojnë. Po pret delegacione, po vijnë në haqën meke, së po pranojnë fejnë. Ka shku në Taif, është në jug të mekes, dikun 100-110 km. Edhe lese nuk e kanë pranu islamin, po e kanë gurzu, e kanë përgjok Muhammedin a.s. Në atë ku ka vdek gruja ati Hadijja radhiyallahu anha, e cila ka qeni për kraje, jashtë zakonisht e madhe për burin e saj, për Muhammedin a.s. Prej njerëzve, besimtare e parë,
prej burave Bubekri, ma përgjithsi bura e gra, ka sen Hadijja, me njërësi ka ardhë, pa kur fa rezerve. E vërtet është, çka ki bate, e vërtet është. Pejgamber je, edhe une po bona besimtare, me njëherë. Kjo ka vdekë. A shumë e ka desh, sa që Aisha dhe Lanë, a thot, shumë e përmend ke, sa vjetë ma vonë, masë që ka vdekë, ka fillu të vdekur me gjelizu. Aisha. Edhe si shenë respektin ndaj gruz, kësaj gruz të vetë, kur ka shpërndo, kur bën, ka thonë e nesit që e këtë cukë mish, filonës, sepse ajo ka qenë shoqe e Hatijës gruz të. Për me saj për ndërruj grunë të. Kjo ka vdekë. Ebu Talibi ka vdekë. Pra këto të rinjarje. Në ato momente, Allah po e ngrit në artësiran, cilat lartësiran nuk ka me mujtë me ardhë, nuk ka ardhë, as ka me mujtë me ardhë, asë një krijes. Përveç më mëjtë asë. Ka shku. Qka do të të naltë? Qka simbolizon lartësia? Pse po, po thojmë po shkojmë në male? Pse? Sepse, qka është të ajri atje? Pastër. I pastër. Pastërti është. Dytësirat jo në poshtë, nështë është pasërtikë. E kështu ka, e ka ngrit Allah subhanu wa ta'ala, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj që ka është veqëri se krejt urdhrat, ibadetet, besimtarët janë ngarku, janë urdhru në tokë me përjashtim namazit. Namazi është bo obligim nështë në qijet. Vetë këj fakt e dalon për krejt ibadeteve tjerë. Ka shumë që ka të flitë, për këtë natë, mirë po parashtrot një pyjtje shumë e thjeshtë. Hadet po e lomë se po e dim kur ka ndodhë. Kujna i ka ndodhë këj udhëtim i dy fishtë, edhe mrana një pjesët natës. Mrana një pjesët natës. Kjo në gjare ka qenë shkak e ka marë epitetin e Siddiq Ebu Bekri, i besushme, i besnik. Disa transmitimi e thojnë, së është e vërtet mirë, për pasi që nuk është prej akides kjo, une po e tregoj prap, sepse ka qenë një fjallë shumë e madhe, vetë një fjallë ka thonë Ebu Bekri, edhe shumë i ka pëlqyë Muhammed A.S. Shumë e ka desh, po, akume u ka shtu dashuria. Se pa kur fa rezerve e ka mbështetë. Kur është këthy, mranda pjesës natës, mranda pjesës natës, këtu në këtë galaksion, aksion e qumështi, me othtu, me shku në yje tjera, thojnë duhet me miliona vjetë drite. Qa do thot, duhet sekundën me shumëzu me 300.000 kilometra në sekundë, e pastaj këshyrë për një minutë, sa është ajo distancë, 60 dhe 300.000, 3 milion, 18 milion për një minutë. Po, një orë, 180, 54 miliard ndokët. Këqyre ta shku po delë për vite. E kjo halo se astronomia asë që ka ide se unë edhe 6 po që i tjerë. Krejt që ka flet astronomia flet për qilën e dunjas. Nuk e kanë ide se unë edhe 6 po që i tjerë. Edhe se me zdy qjejve ka zbrastir, vakum zbrastir, sa 500 vjetë me ecë me ustu. Për këtë, pra, qilë të dynjohës, sojnë shumë, shumë i madhë, edhe me ustu të yje tjera, galaksione tjera duhet miliona vjetë drite. E krejtë këto distanca, marra menë se, Muhammed S.A.S.A.M.I. ka kalu, për një pjesë të natës, edhe në mëngjes, po ju të regonë mushrikve. Që tash në zonëm se poranë, mendja atyune. Ska tregu për qilë, ka tregu se kesh prom edhe u ktheva në kutës Jerusalem. A që tash, që thojnë, raj për toke, mos raj për qili, mendi atyne. Edhe tash është rast i valitëshëm që shok të matë ngushtët i matë afërmata që të masë shumë të i pojmë bështetin me iftof prej këtina. Se nuk ka njeri i gjallë i cili beson këtë pravdë këti, në randa natës. Se prom, kur shkojnë shpia, pom, kur këtu ke, qytet ke, këtu meke, po thot, ju më konë, në këtë si Jerusalem, edhe në sabat dur për shpis, e pom, natër kur hynë shpi, së në mëngjën dhe pom, kur dur për shpis. Edhe po thot, ju më konë atje, që udhëtimi me deve ka zhjot dikon 40 dit.
Te kush me shku, shoku ma i ngusht, për krasi ma i madhë, mbështetësi ma i madhë, ti kush është e Bubekri, po të O, Bubekri, që ajë shoku, qka po vërë, qfar budala kje, qka po të ajë shoku, jam, po thotë se mranda natës prom u kone dhe është këty një Jerusalem. Qfar për dizje, po thotë, vëllojna, se ka përmend, me thona, ju më konë qilë, unë e besoj se le mu një Jerusalem. Po konë qilë, po këta spedim, që se ka treku, të këqyrën e për Jerusalem, s'po besojmë për këto për qilë, s'po flasit. Vete po bëkëka thonë, vëllaj, aj me thonë, se jo më konë qilë, unë i besoj, le mu për Jerusalem. Pra, i ka ndodhë, pa kur farë dyshimi, me trup edhe me shpirt, ka prej disa me, ashtu t'i qumë racionalisa, djetar me thonë thojza, se thonë vete me shpirt ka qenë, që ka nuk është e vërtet, edhe fizikisht, edhe shpirtnisht ka qenë në këtë ulti Muhammed s.a.s. Por, pyetja që ka thash parashtrohet, kush është ma i thirun me festu këtë ngjarje, ai cilit i ka ndodhë kjo? Ai, a e ka festu? Jo. Se ka festu. Asi e ka ditë cilën datë ka ndodhë bile. Asi ka interesu. Kur ai se ka festu, kur shokët e ti ma të ngushtë nuk e kanë festu, kur asë një prej alimave të mdhej nuk e kanë festu, ka dulë kjo tash na me festu. Miragjin duhet nëse festuat, miragjin duhet me festu, pas herëndite me u falë. Që është festimi ma i madhë. Sepse në këtë natë ka ndodhë urdhri, Allah i ka ngarku besimtarët me 5 kohë namaz në natën e miragjit. Ajë nuk falë, po dhëtë natë e madhe. Qëka natë e madhe? Këtë natë, qëka natë, qëka ka ndodhë këtë natë? Allah në ka urdhnu me namaz, ja po falësh ju. E përmed, Muhammed Selam, e që dorën zemër. Edhe po qëtë shenë respekti. Ti respekto kryu urdhrat e ti. Ti gjithë ditën që unë alë pati havarë. Nuk është kjo respekt. E me halëve e kështu me radhë. Kjo tash, tash po, hajde po dërë me festu. Kur ka ndodhë? Kur ka ndodhë? Allahu nuk e kalon këtë fej pa djetarë. As nuk ka me lonë këtë fej pa djetarë. Po ka djetarë në drejtime të ndryshme, që ka vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka specializu disa sahabe. Shembull Muadhin ka thonë, alemu, bil haram wal halal, Muadhin, mas mirti, Muadhin edin, Muadhin bën Xhebeli, halalin edhe haramin. Kurane ka kazu prej kujna me marë Kuranin, fikur e ka kazu prej kujna me marë, ka bu doa për Abdullah ibn Abbasin, me amësu komentin e ajeteve. Pra, vetë Muhammed s.a.s. e ka qitë specializimin. Është drejt, një drejtim, kjo është majë fortë këtë drejtim, mu specializu. Edhe kështu, Allah se kalon këtë fej pa djetar të historisë islam. Edhe këta djetar të mëdhej, ka shumë djetar cilë kanë mendimit të ndryshme. Viti sa mu i ka? 12 mu. Ka shumë djetarë të mëdhej, cilë dikush thotë ka ndodhë mujnë Muharrem. Djetarë tjetër i madhja, këthotë mujnë e dytë, safer. Tjetër dhe tjerë bëllë e vëllë. Kanë ata mendime, e ata djetarë nuk e bazon mendimin, pa pas do në argumentikon, është mundu, mirë po, s'po mundët, diçka që ka marrë mendja, pra ka mendime për 12 mujnë. Qëka përdoj, nata 27 mujtë Recep. Aj nuk po dihet viti, viti nuk po dihet saksisht, kur ka ndodhë. Nuk po dihet muji, e kjo po gjenë edhe nati. La ilahi. Aj dera ta ali, ma përdoj, nuk po edhim cilin vit, cilin muj, kjo po dhët, jo, viti për mu së problem, muj së problem, po edhe natën, po ta të regoj kur. Nese këto mos, nuk kanë absolut, as nuk meritojnë me hargju fjallë. Pra, thash, festa ma e madhe është kur t'i falë njeriu 5 kohët namazit, që kjo është festa e miracit. Na besojmë se ka ndodhë, na e besojmë se ka qenë një satisfakcion kushtimisht me thonë një shërim i plagëve të Muhammed a.s. Na to ditë piklimit të ti, se e pomë se qka i ka ndodhë. Edhe është ngritë në ato pozite, në ato vende, cilat së është ngritë, asë një kriesë, po thëma si njeri, deri dikun ka shku dhe Gjibril a.s. Ma tute s'ka mund t'as Gjibrili me shku, ku ka shku Muhammedi sallallahu alaihi wasallam.
Pra, islami nuk mahët me netë mëdhaja. Une po tutë, në Allah halim, ku e ka burimin kjo? Sepse në fejtë tjera ka ditë caktume, netë caktume, ditë mëdhaja, netë mëdhaja, edhe shkojnë në përkisha në ato ditë, edhe këtu me ndonë, jonë 3-4 netë mëdhaja, une falna, ose boj i badet, ose boj dhi, edhe shkojnë i ngarkojnë, thot kush i falë 100 reqate, se di për cilin, është për këtë natë, ose për një tjetër, edhe për këtu ka diçka 100%. Edhe në gjdo reqat me lezu ka 10 herë kulu Allahun, e zdi qka, subhanallah, me ndojnë me 3-4 net, mohët feja. E 363 net tjerë, kujna për e le? Njeri është besimtar, prej momentit kur të linë, deri sa dë vdes, 24 orë në dite, 7 ditë në javë, 12 mujë në vitë. Dhe e sa të rëgjohë. Nuk matë feja me disa netë. Nuk besot Allahu me disa kohë caktume. E pasaj që ka dush bërë. Kjo absolut është kundërshtim me gjanat ma elementare të fejtë islam. Dhe që ka dhe lidhe me fejtë po ata në pyqe, me temën. Që sa dhe të bëjë, dhe të mojë premtimi, dhe të bëjë i kësi farë për babën që ka dhe në pyqe. Ibrahimi a.s. Ashtë në duke të dhe një që sa du të me thonë gjithmonë me mojtë premtimin besimtari. Po. Në duke të një adithi për nga me sëlam që ka dhëmë premtimi është dëbërë që sahi. Po, bërë që. Arë sahi që kështë? Ashtë sahi. Me përashtim tash mos me përzi betimin edhe premtimin, pra është dëbërë që, mirë po, nëse njeri u betohë tash Allah e ka hapë tjetër dirë, shambull, sikur Ebu Bekri, radiallahu anë, i cili është betu se nuk ka ma, vallajnë s'ka me ndimu të zakun të më, djallin tezës. Cilin gjithë, cilit ja ka thonë, zëqatin, djallin tezës vetë. Pse? Sepse ky ka qenë prej atyne, cilt kanë besu në qpifin ndaj Aishës, radiallahu anë. Edhe ti po fletë për qikën të emë, djallin tezës, po fletë për qikën e djallin tezës, për grunë e pejgamberit e islam se ka bo zina, pastaj ky edhe Hasan e Thabit, radio anuma, prap sahabe, mirë po kanë gabu, i kanë hongër nga 80 shkopi. Kështu kë pejgamberi e islam i ka dëmur. Edhe është betu se s'ko me ndihmu. Allah për e zbret ajetin, ju kur të gaboni, a nuk e një qefë Allah me u falë mëkatet? Po, edhe ju falë në tjerve. Edhe është pendu e Bubekri, mirë po është betu tash, dhe unë premtim, është rruga se si duhet me u këty, se thot për kanë se të tërë hadith, thot, nëse e shese je betu për diqka, këtë unë fjallën, po këtë fjallë, këtë premtim e ki përci edhe dhe, pasha Allah, vallaj, me bindi, me sinceritet, me prime, atër kjo, nëse e shese, s'ko me bo këto, këtë thonë, je betu, këtë premtu, po premtimi plus beja, po ashe se ma mirë është me bo, ati ke thonë, s'ko me bo, atër thej këto e bëne. E qysh premtimin, plus betimi, qka me bo me këto? Me i ushqy 10 fukara, nuk bën një të varfun 10 dit, nuk bën 5 fukara 2 dit, ose 2 fukara 5 dit, po 10 fukara dush me i ushqy një obrokja e. Ose i vesh mbathje. Kush nuk ka mundësi, 3 dit agjera. Por pasuniku, nuk të ati pa agjeroj 3 dit. Ja, për ty nuk ka 3 dit. Ti dush me dhonë. Edhe, kështu, lirot prej ati premtimi me betim, edhe e bon ato, si kurse që ka vepru e Bubekri, sepse e ka pas e ka gabu, ka thonë, vallaj, s'ko me ndimu, s'ko me i dhonë, Allah me ajet, po e përmirësën, është pendu, po edhe e ka bu shpagimin e besë e premtim. Pra, është bërgjësht. Nuk, ja, sepse, qka do në islami, Allah, qka do në prej njerëzve? Bura do me konë, të fjales me konë, të premtimit me konë. Ka thunë pejganë që asë lërë. Leu ta alemu në ma alemu, të kishë ditë ju qka di ju në Bukhari, është hadithi. Pjesë hadithi, përfundon hadithi gjatër. Le bekejtum këthira, o le dahiktum kalila. Të kishë ditë ju qka di ju në, shumë kishit kajt, pak kishit kesh. Kjo jetë nuk është lojë, nuk është talje,
nuk është hajgare, nuk është me kalu me lojnat ndryshme, kjo jetë është serioze, sepse kjo jetë përfundon ose me xhenet ose me xhenem. A ka diçka ma serioze? A me marë si talje këtë jetën? Me ditë ju, qka di une? Shumë kishit kajt, pa kishit kesh. Pra kretë kur të merë, Allahut donë bura. Pra, buri e matë fjallën. Po kur të ebë fjallën, e manë fjallën. Pse kanë thonë, po edhe shkijet kanë thonë, besën e kanë shqiptarë. Kanë që janë muslimanë. Pre islamit të e kanë pasë. Ska me citash, që ska me islam. Pa kanë ditë, ples, po e kanë, ja bira, këmë dhëmë fjallën, ja, kjo ftyrë është. Ftyrë është kjo. Duhet me quve në vetë fjallën. Po, s'ka muas. Ose me thonë, pak kritë. Ose, Allah është problem dhe që pak është të mishka, kërë po bjerë në rrasin dhe familje, jajnë amësu në gjithë me festu këtë natë. Në thoi sa, po të me dhone, a bërë më shamë, me thonë, po mirë, të ose një ditë për para, ose një ditë për masë, që të hallë me se të ka bu marak. Mun është me thonë, po, qëllimi është me aspegu atina se, jo, këto që ka thash, qëllimi është me aspegu se islami nuk bazohet, kjo fe nuk është si religionit tjera, po thëmë, religionit artificiale, se vetëm një fe është natyrore, islami. Kretë tjera e në artificiale, pëse artificiale, sepse jo në pjell e mendjes njeriut. Kjo fe Allahot nuk matë me disa net. Kjo fe Allahot matë gjdo natë. Ibadetin çdo ditë e bën. Edhe këtë hadh me atë bindje, asnjë ditë para, asnjë ditë mas, nëse e ki për këtë hirë të kësaj nate, ose se ka ndodhë diçka, ose kështu me radhë, këto nuk e bën, sepse, po të e tregon vetën ajtë masa, ne e bën, se bën, sepse Muhammed s.a.s. nuk e ka bu, nuk ka thonë me bu, shokët e ti nuk e kam bu, Ebu Hanifja, se ka bo, Maliku, se ka bo, Shafia, se ka bo, Ahmed ibn Hanbel, se ka bo, as tjerë, djetar tjerë, të mëdhej nuk e kam bo. Nuk matë, nuk është fe tradit, fe është bindje, besim me zemër të bindur, shqiptim me goj, veprim me gjymëtyr, që kjo është feja. Jo se traditin po e për cilë, nëse ti me bindje nuk e beson, nuk i dobi prej traditës. Allah'a şükür.